mirë se vini në Wake Up në Top Albania Radio dhe në ekranin e Top Channel, si çdo mëngjes edhe sot 24 tetor 2024, ditë e njëjtë. Unë jam Blendi Sala, Enxhina Sufi. Mirëmëngjes të gjithëve. Dhe Adam Muçaj. Mirëmëngjes, ditë sa më të mbar në vazhdim. Gëzuar të njëjtën. Çfarë nis mbar, mbaron mbar, uroj edhe për ju goca. Shpresojm. Faleminderit shumë. Si jeni me gjumin? Mirë jemi. E keni okay? Kemë fjetur. Faleminderit. Po, nevojshëm, i nevojshëm. Është nevojshëm, po. I mërzitshëm ndonjëherë, po i nevojshëm duhet. Ndonjëherë. Okej. Kemë edhe punë, u flëm dot aqherë. Na. Ato trupin. Ato punë, po sigurisht kur kërkojmë punë. Ajo puna më. Puna mirë do punë. Shumë mirë, shumë mirë. Kur ka fjetur mbrëm ti? Në 9. Në, jam mos e fut kot. Në 9, vërtet? Wow. Do të fia herët. Mirë bëra. Se s'kam fjetur fare herët. Te përmbys flë, kështu. Si flë, jam në gjumë, si ta shoh veten? Po mirë, kur të zë gjumi, pozicionohesh. Unë flë përmbys për shkakun, fal se është intime kështu, po flë përmbys, po çem përmbys. Je bëzuri gjumi me gridën, kështu që isha drejtë se po shikoja gridën edhe. Lëviz natën gridën. Nuk ishte me mua në krevat, ishte në televizor. Është ajo gjë që thon që pavarësisht se mund flesh me një njerëz shumë, po them, të dashur apo të bukur, flet gjithmonë më mirë kur je vetëm. Po sa fletra tek pull, po. Domethënë kur flasim gjumë tash, po. Është kështu se lëviz teatri ose teatra, edhe pavarësisht gjithave mund të jetë shqetësuese për ty kur ti je duke bër kokrën e gjumit. Ka një tjetër që e thot Spartak Ngjela. Zonj, nuk ka rëndësi me kë flë, rëndësi ka me kë zgjohesh. Batutat e profesorit. Mirë profesor, mirë. Profesori ka fjetë vetëm shumë kohë, kur ishte në Burg për shkakun. Ka vuajtur një pak. Oh. Është. Se di këtë. Po, sigurisht, disident siç ishte ai, ka bër Burg politik, Spartak Ngjela ka bër Ngjela, po. Dhe thash Spartak Meta. Na është bërë Spartak Meta ka dilë tani. Më falni, po, është vërtet jo. Gjithsesi, okay, gocat janë të fjetura, janë që do të thotë që janë energjike sot mëngjes. Edhe unë jam shumë mirë, jam zgjuar para alarmit, kjo është shenjë mirë kështu. E pash një herë. Edhe si gjithmonë kam ftohtë në mëngjes. E kupton është freskët. Se po, mbërdhi nga këmbë, do jemi kështu si midis tani, kështu s'është ajo koha. Dhe e pash kur zgjohem ishte çere kore para se të bindte alarmi. Kështu që orës 5:30. Është ndjesi shumë e bukur ajo. Po çohem vet tash, po bëhem gati. Jemi krenar për të. E gjitha këto gjërat e tjera. Kështu që kam parë tani, kam studiuar, kam ca gjëra. Shumë e bukur. Urrova. Oh, sa kushe ka s'ke bërë. E disa e më shkurtë, është shkurtuar shumë. Po rrobat i ndeve. Në 10 minuta gjitha këto? Në 10 minuta, do më zgjova 10 minuta para alarmit. Po para alarmit. Alarmi bie 45 minuta para se dal nga shpia. Po më pas ke kombo. Kam nevoj për atë kombo, do bëj një kafe, do bëj një gjë. Më dërzoj. Kështu që jemi shumë gati, jemi shumë mirë, shpresojmë edhe ju të jeni shumë mirë dhe shumë gati gjithashtu. Spartak Meta do tjetë me ne më gjatë këti programin në siguri. Spartaku apo Meta? Të dy, e kemi të dy balë. Me të ndrejtën e qohën që këte gritë, se edhe unë fjeta bajlaj gritën në salon, kur shkohë të fre. Edhe këtheva në qikë po, këtheva dhe digital vine, këtheva pas, të shikoja që po thoshin, sot në mëgjes, këshu që më është bërë koka Spartak. Nga cila krajin jeni dhe tri cilësi të zonës tuaj? Na shkruani në 069-442-8873. Pra nga cila krajin jeni dhe nëse mund të thoni tri cilësi të krajinës dhe zonës tuaj, do ishte shumë bukur. Të njerëzve të kësaj krajine, nëse doni, apo cilësi të tjera, apo dëgjuar, e të tjerë. Hajde Nada. Me mua nisi, dhe nisim. Nisi si duash, po më pëlqen. Po ti jete Pelena më. Po më bën të dy bashkë. Tani për serim për Natën dhe për veten time. Ne jemi të dy të lindur në Tiranë, në kohë të ndryshme dhe lagje të ndryshme. Po me origjinë jemi nga prindër që vijnë nga Tepelena. Kjo është ideja. Kështu që po edhe ajo edhe un jemi rritur me gjyshe kështu edhe kemi ndjerë atë. Kemi atë ndikimin e Tepelencëve, e laborist. Unë do thoja që Tepelencët janë njerëz shumë të zgjuar. Janë njerëz me humor. Ndoshta humorin çik pikant edhe ironik, por që kjo është për t'u vlerësuar, se jo të gjithë kanë aftësinë ta bëjnë, tjetër gjë kush e kupton e kush jo. Janë njerëz shumë familjar, edhe kjo është për t'u vlerësuar e për t'u duar trokitur, se familja për mua mbetet gjëja më kryesore dhe më e rëndësishme. Edhe punëtor janë, pra, edhe punëtor, familjar dhe me humor. Tre cilësi. Mund të ketë të tjera, por po, unë dalim tek to. Shumë mirë. Dibra jon, jepi. Gatuajmë shumë mirë. 1. Jemi tmerrësisht të pastër. 2-3. Gratë kemi domethënë të tmerrshme për pastërtinë. Gratë. Me sa unë kam dëgjuar, jemi shumë edhe burrat besoj. Ose shumë punëtor janë. Siç ma thonin njerëz për shkak të Dibranit, kanë ndërtuar gjysmën e Tiranës, po. Është vërtet, është vërtet lagja Dibranëve që njihet kanar dhe më herët. Po. Ka pasur migrim nga Dibra në Tiranë. Rruga e Dibrës, më thënë. Eksakt.
Shumë mirë. Pra, edhe një herë tjetër që ti gatuan shumë mirë. Gatuan shumë mirë. Janë shumë të pastër. Shumë të pastër. Kjo ishte me dy pikë. Dhe janë shumë punëtor. Dhe shumë punëtor. Po. Okej. Okay. Okej. Okay. Shumë mirë. Kështu që ti blendi do të përmend. Unë te blendi do të them, ta bëjmë më shumë tash. Te blendi ka namë dhe thon atje në se ishte kur ishte Sajmja në polici tash në ja te Velena o me dele o me kapele. Ka kapele ishte për policin. Sa bën shumë polica. Po pra. Pas njerëz që janë pa punë të pelesit. Pa punë srin do të hanë. Jo, pa punë, jo, për shkakun gjyshi im ishte shumë i fiksuar mbas si çdo te Pelena se ges. Mbas Ali Pash te Pelenas. Ha, kisha të gjithë librat unë të Sabri Godës, të ti, të kthi që. Jo vetëm librat, edhe piktura në shpinë mund thjesht. E, okay. Kështu, kishim foto, foto. Ai keni Ali Pash te Pelena, ne kemi Skënderbeu. Ali Pash ishte. Sa bukur. Ju keni, po. Aty aty, kok më kok, kok më kok. Po në kodë ndryshme. Kështë, duam që t'i pyesim juve nga të gjitha krahinat e mrekullueshme të Shqipërisë, se mund fillosh me Shkodrën, mund shkosh në Kosovë, në djemë dhe vajzat nga Ulqini, Fjalla Vjena, po ata po, që janë të Maqedonisë besoj, veriut sot. Po, kemi, besoj, cilësie dhe traditë shumë, shumë të mirë edhe të bukur, kështu që besoj që gjdo zonë ka ato cilësit e veta që ja vlen për t'i përmëndur. Lexoj nga dy komente? Po, postin ngelet hatri askujt. Meri thot jam nga krahina e Labëris, ja tri cilësit të kësaj krahine, bujaria, mikpritja dhe trimëria që për mua është kryesore. Mikeli thot kolonja, natyre mrekullueshme, ajër i pastër, ushqimi, ujë, qetësi dhe gjitha janë me këtë emojin këtu. Okej, okay, super. Është vërtet. Ja të gjej një koment tjetër. Mondi thot Dukati, fshati mrekullueshëm me natyrë besoj më të larmishme në Shqipëri. Besoj Lora, edhe fshati më i madh për nga territori në Shqipëri. Unitet pak a shumë i popullit mes njëri tjetrit të shtende diçka e mrekullueshme. Shumë mirë. Safeti thot jam nga në mes të Pologut dhe Krykës së Kaçanikut, cilësit janë sharri, mikpritja, kalaja e Orashës. Bukur. Bukur shumë. Që duam të dëgjojmë nga prejardhja juaj apo vendi ku jetoni, ajo çfarë konsideroni juve zonën tuaj, krahinën tuaj të Shqipërisë së Madhe, na shkruani dhe na tregoni se çfarë jeni ju që ju bën më krenar në atë zonë. Duam ta dëgjojmë sot, edhe jemi gati t'ju mirpresim. 069 442 8873 është numri i telefonit. Për WhatsApp mund lini edhe një voice, jeni të mirëpritur, mund na lini një voice message, por na shkruani pra ose na flisni në këtë numër 069 442 8873. Ne do shkojmë te kënga e ditës, e kapëm në fund këngën e ditës. Atëherë. Linkin Park në datën 24 tetor të vitit 2000 nxjerrin albumin e tyre të parë që quhet Hybrid Theory. Teoria hibride është një smash hit, do të thoshin ata, me këngë të mrekullueshme, nga e cila sot kemi përzgjedhur vetëm njërin. In the End është ajo që luhet më shpesh dhe që i vuri ata në qendër të vëmendjes. Në atë kohë unë mbaj mend kur filloi të luajë në radio dhe ti thosh, "Okej, okay, një sekond, kjo që nga një gjë tjetër." Shumë e bukur, shumë e veçantë. Pavarësisht se jemi në ditët e fundit të muajit tetor, kemi një mod shumë të mirë, kemi diell, edhe për këtë duhet ta quajmë veten me shumë fat. Bërshaves. Jemi shkurtimisht me parashikimin e modit për ditën e sotme. Për këtë të enjte, vendi ynë do të ketë kushte të qëndrueshme atmosferë rike me mod të kthjellët, ndërsa vranësirat do të jenë të pakta dhe kalimtare. Temperatura minimale sot shënon 1 gradë Celsius dhe ajo maksimale 26 gradë Celsius. Korça është qyteti më i ftohtë për sot dhe Saranda më i ngrohtë. Dalemi pak tek vendet e rajonit për të njohur me temperaturat përkatëse. Shohim që Prishtina zgjohet me temperaturë 3 deri në 19 gradë Celsius, Podgorica 11 deri në 24 gradë Celsius, Athina 15 deri në 24 gradë Celsius dhe Shkupi 6 deri në 22 gradë Celsius. Shkurtimisht u njohet me parashikimin e motit për datën 24 tetor. Dhe tani pyetja e pamundur. No, wake up. Sipas pyetjes së pamundur, 18% e njerëzve do ta bëjnë këtë gjë sot në drek. Kështu e kanë llogaritur. Ta vendi që sot në drek? Sot në grosh. Mund të ishte, po është e njëjtë, nuk është të hën. Apo ne kemi groshën të hënën. Nuk është përgjigje saktë. S'është grosha pra. Thirrza pra. Miq ishte e njëjtë. Familja e tyre. Ose ju fkazë ishte keq. Japemi destot për gjellën. Çfarë emri ti vini? Jo, mona bëj dam ju fkat keqën. Jo, ha. Pse ke hequr dorë? Ka ngrënë ju fkat ti brama ja, ka ndarë majt hundës edhe ju fkat. Jo, më çmajt hundës po i hajm ditë për ditë po na vën, po. Nuk do të bër se karbohidrate me shumë. Karbohidrate pra, karbohidrate. Mirë, arrim te grosha, arrim te grosha. Ka më pak karbohidrate, është e pasur në protein, edhe thjerzat pëlqejnë thjerzat. Po ka përshtypje që s'ka fare të gatimi më duket. Ka lidhje. Më bëri një kritik çumi se mendin të bukur.
ka. Jo, jo, s'ka. Pa edhe një herë pyetjen se ikën pyetjes. 18% e njerëzve do ta bëjnë këtë gjë sot në drek. Kështu e kanë lënë. 069 442 883, çfarë mund të jetë, fitoni një kupon nga Enzatini, po. Hami mësuese, ha. Fol. Me le. Do flën gjumë drek. Ja. Lëre, Enzi mos e gjen. Mirë. Okej, kështu që na shkruani 069 442 883, rasti juaj për të fituar atje, po thosha çunim bëri një kritik dhe erdhi nga gjyshja, kishte qenë një dy ditë nga gjyshja atje. Ai filloi po mbante një leksion para meje dhe tiamës mbi nevojën e përdorimit të qepës për të bërë pilafin. Çunë kam bërë zakonisht, po. Do të skuqish pak qep para se të skuqish orizin. Është filluar të hante qep njëma. Jo, jo, ka një shije krejt tjetër babi, është, dhe unë e di që ka një shije, se unë ashtu ja kam bërë, pastaj se donte ashtu ja hoqja qepën. Po me qepë është pak më mirë. Është se i jep çik lezet ajo më shumë. Edhe ku bën birë jam për shkakun të ket pak qep. Duhet qep. Skuqet kod... pak qep. Mhm. Sa të marr atë, domethënë. Po ku ka birë jam pa qep. Pa marr ngjyrë qep, po bëhet sikur të bëhet translucent. Një çik se karamelizuar, kështu është. Më edhe më herë, sepse të digjet kur do kthesh dorë origjinën e brenda. Digjet shumë shpejt. Ka atë. E nejse, okay. E din nënat, çdo mësojmë ne. Po qep pa bën çdo gjë të mirë. Po pastaj ç'a ti bën? Domethënë, para se të bësh pilafin, para se ta shuash me lëngun e pulës apo diçka tjetër, do ta skuqësh pak orizin antje. Pra he vajin në fund të tenxheres, he qepën. E lë pak qepën sa të marri, bëhet pak transparente, pastaj kthen dhe orizin atje brenda, i trazon bashkë, skuqje krip, pastaj hedh ujin nëse do bësh në tenxhere ose në tavë nëse do bësh birian. Edhe si gjë tjetër është një çik vaj kokosë. Pastaj vajin në zë tjetër pilafit se sa bër pa qep fare. Qepa jep shije çdo gjellë dhe çdo gjëje, me të drejtën. Kot nuk e përdorin, mama. Jep shije edhe mëngjeset tona. Po po, ne jam qep që mëngjes. Djali jot duhet vazhdoj juridikun. Është. E shikojmë, Ai akoma s'ka të qartë. Juris shumë i mirë. Me imagjinoj mbron të drejtat e pilafit dhe të qepës. Ti zot. Që tani. Një fjalë ditës që do ta ndaj me juve, dhe nuk e dini se njihni ndonjë person që quhet Tits Optimist. Tits optimist. Çega optimist. Tits optimist. Optimist. Tits a ver. Jo, shikoj, fjala vjen nga suedishtja, nuk ka lidhje me parashikimin e motit. Tits optimizmin. Jo, është një fjalë e cila është formuluar nga studiuesja psikologja Michaela Thomas. Dhe ajo thot se tits optimistët janë ata njerëz që janë gjithmonë vonë për diçka. Janë gjithmonë vonë për takime, janë gjithmonë vonë për në punë, janë gjithmonë vonë për diku. Gjithmonë pushon nga puna. Dhe kjo ndodh sepse në kokën e tyre ndodh e para nën vlefsimi i kohës që duhet për të arritur nga pika A në pikën B. Pra thonë arri unë atje për 5 minuta, ndërkohë që me trafikun ajo merr 15-20 minuta. Pa. Dhe e dyta mbi vlerësojnë kohën që kanë në dispozicion. Pra nën vlefsimi i kohës që duhet dhe mbi vlerësimi i kohës që kanë. Dhe këta kategorizohen. Mendoni që mund ta llogarisim ne, po. Mendoni që ka shumë ka. Ti të optimista? Ka një çik egoista, me thënë të drejtën, se mendojnë që njerëzit po presin ata gjithmonë, por jo. Po. Varet se kur është dikush me rëndësi që po i pret, ja. Janë aty 20 minuta para. Jo, unë njoh njerëz për shkak që nuk e prishin kurse si Terezinë e tyre për asnjë gjë. Pra, është ajo që thua ti e kohës. Ata kanë në kokën e tyre kanë përcaktuar më së miri kohë. Edhe unë gazetim shumë gjëra pastaj, edhe shumë takime të rëndësishme për shkak të vonesës. Gjënën e juaj, por nëse të rastis me këta njerëz, më thënë të drejtën bëhet pak stresuese kur i pret. Nini, mendoni keni një tits optimist në sigurisht që kemi, kemi shumë tits, shumë tits sa ne optimizëm. Shumë mirë. Okej, shkojmë tek kënga. Ne kemi optimizmin. Jo, s'ka lidhje, por optimist sa i përket kohës, pra, janë gjithmonë optimist për kohën që kanë në dispozicion. To që kemi. Tri musketierët vin tani, kjo quhet mos prit deri nesër, bro. Ça mora veshun. Ami. Meqense janë tre musketierët. Ami. Këngëtari preferuar i Lir Metës është Aleksander Gjoka. Edhe un kam kanë dalë disa video që janë në festa private ku këndonte Aleksander Gjoka për Zotin. Se vdola kështu tani. Në përsipër ndime. Kështu që një çast. I këndon shpirti. Ne rikthehemi në studio. Okej, jemi shumë pozitiv tani sepse jemi gati për lojën e parë që na konfuzon të gjithëve. Kemi 4 opsione, nuk e dim çfarë kemi sot. Blendi do na tregoj më shumë për përgjigjen e tij. Si gjithë loja, gjithsesi si zhvillohet? M'jepni një sekond kohë. Kjo lojë quhet i paftuari. Ne ju japim 4 opsione dhe më pas ju zgjidhni atë që nuk përket në këtë katërshe. Në momentin që ne ju bëjmë një telefon, ju mbajmë pak me muhabet dhe ju pyesim, po ti kush je? Ju duhet të përgjigjeni i paftuar. I paftuar ose e paftuar? Jo i panjohuri. Jo i panjohuri. Jo, jo. S'do të quajmë sot, se më nerva. Bjonde brune, kështu gjëra, s'ka lidhje. Shiko, okay, shumë mirë. Kjo është loja, kështu që bëni gati tani se edhe ne gati jemi. E kam litur unë këtë pajata, shqipa e litë. Atere, numri telefonit është 069-442-873, 069-442-873. Bravo, Blendit, lundë. E kemë sus super mirë.
nuk është shumë e vështirë. Ja. Mëngjesin e sotëm. Sepse Po zakonisht gjërat e mira janë të vështira, Blendi. Po. Ja, vështirë, më nuk duam ta bëjmë tepër të vështirë. Okay. Nuk duam ta bëjmë tepër të vështirë. Kështu që sot do kemi me gjeografi, nga gjeografia, diem me vajza. Nuk është e vështirë, kemi çka nga gjeografia. Në gjeografia s'është e vështirë. Po varet, varet se çfarë merr. Mund të jenë male, mund të jenë fusha, mund të jenë peta. Ne pasum çe gjeografin, gjithmonë kam pasur çe. Edhe ne, ke pasur gjyshin e mirë. Po, shumë të mirë. Shumë mirë. Atëre, Amazona. Nili. Oh. Mississippi. Mississippi. Michigani. Okay. Ka lidhëm në një qytetërim në një. Okay. Atëre. Amazona. E mira është që kur ta bëni përzgjedhjen, të dini dhe arsyen. Mississippi. Mississippi. Michigani. Michigan. Okej. Okay. Kto duam pra? Le të shikojmë se çfarë ndodh. Amazona, Nili, Mississippi dhe Michigani janë Amazona, Nili, Mississippi, Michigani. Mhm. Amazona, Nili, Mississippi, Michigani. Amazona, Nili. Amazona, Nili është një apo janë dy? Është Amazona njëshi. Është Mississippi, po Mr. Mississippi kush është? Nuk e di kush është Mississippi. Atëre, Angie ka një informacion me kapuça dhe me val elektrike. Po. Pastaj do thojë Angie ka një qen të vogël, emrin e ka Bubi. Jo, ka një qenush, por nuk e ka emrin Bubi, ka emrin Cookie. Edhe do ta ndrojmë këngën drita. Po, në fakt kam një informacion i cili më sa thon të gjithë këta studiuesit dhe kërkuesit që janë marrë me të, është goxha premtues për sa i përket fushës së mjekësisë. Dhe konkretisht për pjesën e pacientëve dhe të personave që vuajn nga depresioni klinik. Dhe flasim këtu konkretisht për ata pacientë të cilët nuk marrin dot efektet e mundshme ose efektet më të mira nga medikamentet ose nga terapitë që quhen psikoterapi. Është bërë një kërkim shumë interesant, një studim me 170 persona nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nga Mbretëria e Bashkuar, nga Mbretëria e Madhe ndjes, se e Bashkuar jalla, ha. Dhe Mbretëria e Bashkuar, mirë. Po, okay, po edhe e madhe gjithashtu. Është Britania e Madhe dhe Mbretëria e Bashkuar. Po, sa bukur thënë ti. Dhe kanë vërtetuar që nëse i vendosim këtyre personave këto kapuçat siç ti the, si kapuçat e natit, po, janë disa kapuça speciale, të cilët brenda kanë elektroda. Dhe ti mund të kalosh elektricitet, i cili është totalisht i padhimbshëm. Dhe këta pension, po, është nuk ka dhimbje. Dhe këta pacientë që vuajn nga depresioni, kanë provuar të marrin dy grupe. Tek një grup kanë kaluar elektricitet, ndërsa tek një grup tjetër nuk kanë kaluar, thjesht për të kuptuar de fakt efektin placebo. Qar. Efekti placebo është ky efekti që ti psikologjikisht mendon që po e merr diçka dhe ke efekte pozitive. Të dyja grupet kanë patur efekte shumë të mira dhe kjo është ajo çka është premtuese për shkencën e mjekësisë, por sigurisht grupi që ka patur rezultatet më të mira është ai që ka patur elektricitetin. Mirëmëngjes, kështu që elektriciteti të mbron trupin për këta pacientë. Mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Alo. Si dukesh? Alo. Ana Gjon? Mirë, po ju. Ne jemi shumë mirë, jemi shumë mirë tani, jemi pak më mirë që kemi edhe ty në linjë. Kur je zgjuar sot? Që në 7. Që në 7, okej. Sa është? 7:22. Ai ke pikë kafe? 42 minuta që është zgjuar. Më dukesh si një çun i ri. Po, jam në gjimnaz. Je në gjimnaz, e shikon, është në gjimnaz. Po, ku ndodhesh? Në Shkodër. Në Shkodër. Si quhet shkolla ku shkon ti? Te gjimnazi Osokuka. Osokuka, okej, okay, kështu që jemi gjithë Osokuka. Gjimnazi Osokuka në Shkodër, dëgjoni me mendi tani se njëri prej jush është i përfaqësuar atje. Ti ke luajtur në lojën e të paftuarit, ku sot kishim Amazona, Nili, Mississippi, Michigani. Po. Cili është i paftuar ndër këta të katër? Është për çka ke shkruajt me mesazh? Un kam shkruajt ja për të sapo. Un kam shkruajt që Michigani e Mississippi ndohen në Amerikë. Po kush është i paftuar? Tani ti duhet të zgjedhësh një, jo dy, jo dy. Kush do përket aty në këtë katër? Kush është i paftuar? Kush është i paftuar i pra Amazona, Michigani, Michigani. Edhe ata dy tjerë janë lumenj. Michigani çfarë është? Është liqen. Është liqen, bravo. E pra, të tjerë janë lumenj, po më në fund. Pra, edhe një herë tjetër, Amazona, Nili dhe Mississippi janë lumenj, Michigani është liqen. Ishte i vetmi liqen midis tre lumenjve, kështu që po është sa zgjuar. Quhet, po. Po, mirë, në rregull. E rëndësishme është të di kush është. Ti kush je? Po, ti kush je? Yes. Kam qif, më më në. A? Urdhër? A, jo, jo. Jo, për ka një përgjigje. Ti ku shi? Rjet dhe ka më. Na. Në shikon.
Po ti do të përgjigjesh shoni ndryshe. 1 milion rezerv. Të përqafojmë shumë edhe edhe a mundesh edhe një pyetje se për zonën se kisha postin. Po ti kush je? Ja, a mundesh edhe një pyetje këtu? Ja. Po kjo është pyetja. Nëse do të fitosh. Kush je? Në fonë emrin. E ke ndjekur lojën apo jo? Nuk e di lojën. Mirë. Shikom, dy bileta për në Cineplex, edhe shkojmë tek rezerva. Kemi një rezervë atje, është një stol i tërë me rezerva. Riad apo jo? Riad quaj, po, Riad, shumë i mirë. E fituar dy bileta në Cineplex, ndërkohë ne vazhdojmë se po kërkojmë një të paftuar. Atëherë, e shpjeguam lojën, ne kemi sa u bën 2 javë tani që po e shpjegojmë. Po, okay. Pra kur bëjmë pyetjen, po ti kush je, ka një përgjigje që ju jep fitoren ose një përgjigje. Mirë, ne që çojmë në pesë. Edhe ai që thotë, si un kush jam? Po, di ti kush jam? Ti duhet na gjesh shumë kapuça nga këta me elektricitetin, siç që ti vëmë edhe ton. E mira është të vinte këtej, ore, se janë akoma në Britaninë e Madhe dhe në Amerikë, na vinte këtej. Si ç'bëhet aty nga mbrapa? Tani pritse, nuk ka ndalë shitje, ky ka qenë është një kërkim, ka qenë një studim. Kështu që grupi jonë i punës është në kërkim të një të paftuar. Rien ngritur të gjithë në këmbë, Ana, ç'po bën atë? Ana, po ti ç'po bën? Po. Po ti kush je? Ska faj Ana përpiqet. Ka humbur i paftuar. S'është. Nëse përgjigjen e dham. Ej, po shikoj një gjë. Numri 1 që po kërkon. Mos, do ta kërkojmë numrin 1, do ta kërkojmë gjithjetën. Dgjoj. Lejohet. Po ç'i problem ka? Po punë madhe. Ja u harrua. Ti rrezon ta gjumi akoma. Ç'është këtu? Në Michigan, edhe doja pak audio nga laptopi këtu nëse mundemi për një moment, por në Michigan është duke u është fushatë fort atje, sepse është një nga ato që quhen shtetet e lëkundura, dhe mund të shkojë edhe ndej dhe këtej. Dhe aty bëhet puna aty. Dal Barack Obama është duke luftuar për Kamala Harris në Michigan dhe pranë tij është edhe Eminem, dhe dje Eminem i ka dhënë foltoren Barack Obamas. Wizim diç shumë e bukur. Edhe Barack Obama del në po si del? Be shikoni pak, dëgjoni pak këtu. I don't usually get nervous, but I was feeling some kind of way following Eminem. And I notice my palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. Buzzing on my sweater already. Mom's spaghetti. I'm nervous, but on the surface I look calm and ready to drop bomb, but I keep on forgetting. Po ju shoh bukur sa ishte Eminem që e fton atje edhe i thot Barack Obama. Edhe ai këndon këngën. Ai këndon Lose Yourself. Vargjet e Lose Yourself. Po shiko, mund ta them një preferencë. Mund ta thuash patjetër. E di që pëlqen Obama, e di. Po, pëlqen shumë karizmatik. Barack Obama dhe Michelle Obama, shumë. Shumë karizmatik këtu. Nuk pëlqen Beyoncé aty? Si Donald Trump për shkak të Donald Trumpi jo faleminderit. I pëlqejnë Lonit, pa problem. Ja, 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 ja. Por më tepër kishte filluar tani të jepte edhe para për gjithë ata që po, do të votojnë. 1 milion dollar për një votues në ditë. Po nuk është blerje votash kë? Është një çik. Është një çik 1 milion dollar, nuk është i thjesht mill. Është ka ndryshim të madh, ka kërkesa të larta apo? Është në dyshim se apo jo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Atëherë, kishim një lojë. Midis Amazonës, Nilit, Mississippit dhe Michiganit, cili është i paftuari? Michigani pse? Se është liqen. Se është liqen, pra liqeni i Michiganit. Po, shumë saktë. Si e keni mbiemrin zotrin? Jo, një sekondë mos i bëj të pyetin si e keni mbiemrin. Bëni pyetjen. Bëni pyetjen. Direkt pyetjen. Po ti kush je? Unë jam i paftuari. A po shqyr o zot? Shqyr, shqyr. Më falni, si e keni mbiemrin zotrin? Unë jam Leon Zamo. A e shikon. Kam fituar herë të tjera me shtrakshtrukun. Të lumtë. A shtrakshtrukun e kemi shitur? Na duhet prapaj. Dije vini në topike për të bërë. Më bukur. E të pëlqen, a? Po, shumë. Mi atë shikojmë çfarë bëjmë. Shikojmë çfarë bëjmë, po peruanët se pas vitit 3, pas vitit 3. Ne kishim një marrëdhënie me Alejandro Toledo, ish presidentin e Perus. Ai hyri në Burg ai tani edhe. Ai hyri në Burg 20 vjet e 6 muaj, kështu që do shikojmë tash, ndoshta shfuqizohet ligji. Po gjithsesi Leon, ti je fitues për mëngjesin e sotëm i 100 eurove për tek Kiss Dent, është klinika dentare Kiss Dent këtu në kryeqytet. Bravo Leon. Shumë faleminderit. Asnjë gjë. Ti e gjetë për një po? Po, po ju më po flisni, unë shkruaj ta mesazhin direkt. Okej, okay, ja, shikoj. Çka ditë më fat për ty sot? Është zgjuar, herë djali është. Po çfarë punë bën ti Leon, nëse mund të të pyes? Po. Call center, shërbim klienti. Po, shkëlqyshëm. Shkëlqyshëm. Si ke emrin e punës? Leon e ke apo?
Nicknamin. Jo, jam shërbim klienti, kështu që prezantohemi gjithmonë me emrat tan. Ah, okay, shumë mirë. Shumë të mbarë, pra, siç të tham. Po ta them edhe një herë, që të shkoj dita mirë. Jo, po i bie që telefonata të jetë natyrë dytë për të. Tani është telefona është sikur është shumë vështirë. Po, po, shumë super fare. Shumë mirë. Okej, faleminderit dhe gjithë të mirat. Je. Kemi një rekrutim për të bërë, jemi vënë. 7:49 bëjmë rekrutimin e Tiko Tako. Tiko Tako. Rekrutime. Ditë për ditë rekrutime. Oh yeah. Mbaresa për sot është mbaresa. St. Mhm. Pst. Pst. Chuat, si fjalë? Chuat, chuat, chuat. Ka, ka. Po, na, i lumen apo? Karrierist. Oh, çfarë fjalë? Skafist. Mhm. Ja, dhe këtë tjetër. Analist. Barist. Shahist. Optimist. Ciklist. E pra, e, shikon? St, st është mbaresa për sot. Kush dërgon më shumë fjalë me st, do të marri pjesë, dy prej jush do të marrin pjesë në lojën, pastaj për të fituar 3 muaj të abonimit 3 muaj në aplikacionin digital. Por e ka vendosur të lë kafen. La marinist? Keq fare. Shumë të vendosura, kam vendosur po, të. Po, e kam lënë pra.